Tu attends pour moi, je dois. Wapes! Wapes! Tu attends pour moi, je suis trop sous, moi, on est tout, c'est pas un peu par la fond, ça va, hey! Nous trop sous, on est tout, on est tout, je suis un fan, c'est. Coupé de chaque chose, nous bons, je suis connu, je suis même un coupé de chaque chose, parce que j'ai dit que ton camé, hey! Yo, përshëndet e shqipe dhe mirë se ardhët tani video e për gemi. Mirë se ardhët shqipe të epizodiri i lojës Far Cry Primal. Kom lojt shqipe jashtë videos pak më këtë lojën edhe i kom bon disa sende aty të resources. I kom marrë dhe me thënë për me i bon upgrade atë gjithve këtyne. Dhe me thënë i në të i po i kena alder vuda, slate, atë rritësat, badger skinat, south map, lot kit. Dhe me thënë i kena për këta shqipe me i bon upgrade. Edhe popullatën e kumë rritë në 40 që është maksimum, po mënej për tash, nuk i di ma vunë andryshon kjo. Kështu që kena me pa upgrade mas pari shqipe këtë vendin tem këtu. Por me mujtë pas taju ne me ja rritë vetit. Okej, apo s'na rritë vetit, vetëm krejtë këto senet. Po të ndoshta na je, po të na i arm, nuk i di. Okej, dhe me thonë të kjo personi shqipe, e kena pas mas pari të mbyllë qëton qëton. Që i bjen për me mujtë me i bot tame shqipe këta arushat. Edhe Sabertooth Tigers. Pas taj funit është ta rusha tjera ma të këshia dhe honi Badgersat. Kështu që mujna me hop që ton shqipe që mujna Sabertooth në tash me bo tame. Kështu që besoj që kena me bon shqipe dhe Sabertooth në tame. Edhe rushën, dyja të ndoshta. Pas taj këtu të crafting mujna me bon dishka upgrade North Cedar. Okej, të kjo për mu ishtë ta me bomb dhe shka shqipe. Por me mujtë dhe me thonë, pëse për momentin mujtë vesh një bomb me mojtë dhe me thonë unë aty. Kështë në që se e bëjnë tasha upgrade. Mujna me i mojtë besej ma shumë bomba. Upgrade e kena bomb. Pastaj mujna shqipe tash me bo upgrade kë slingin. Kjo është shqipe slingshote që gjunë me gura. Adhin kësi farë se di që ishtë thonë i shqip shqipe. Adhin që e ngrejnë edhe gjunë. Që ton pe bëjna craft. Okej, e kena bon. Pastaj këtë tjetërën shqipe për me kryu e që të shqigjetën e mo dhe vesh për qëton shqipen për s'ka ro pa morë kësi sene. Që që besej edhe për qëton kena me i morë. Bile bile dhe në qëtë video shqipe. Na duhet North Cedar, North Black Rock edhe North Clay. Dhe me thonë shumë letjen me i gjitë që ta gurit onash. Mirë për qëtë North Cedarën se di ku ka posë. Na duhet edhe një arush për me mujt me kryu shqigjeta 32 maksimum. Okej, mirë. Pse do i bojna shqipe edhe këtu. Që që t'ja nismi shqipe me e bo upgrade-in tem. Që që me bojna upgrade shqipe mo. Pse që është update-i i dy tash i... Shpella s'teme, më dukët maksimum. Në kallon 3000 eksperienca, okej. Dhe me thënë është maksimum shqipe. Që se du me bo nuk muj mo, apo këptoni. Kështu që këtu teston që mujna me morë nëj sen që në kanë prun. Se zakoni shqipe mujnë me në prun nëj sen, nëj dhurot. Atë kishin mujt me më prun që qësi. Jo, Alderwood. Që qësi, North Cedar. Spe di be kjo North Cedar be ku është be. I cem të di qipe, valla. Po bese që duhet ndoshta me shku ka North, e? Dojna pra t'ja bojna upgrade edhe... Edhe kësoj këtu. Dhe me thonë kësoj tjetër qipe t'ja bojna upgrade, Soilus. Ja rritmi. Okej. Shefe sa për këzuhet, për dënë mja njës me kajt. Më skaj, më skaj. Okej. Dhe me thonë, që e kena bom upgrade, shqipe në ka dhonë kjo. Recetën për me mush full e me energji. Dhe shpak. Recetën për me mujt me mush full vetin me energji. Oh, po, pasha zotën, shifne. Muj me e bom këtojnë shqipe për me mush vetin direkt full me energji. Që të recetën më ka dhonë kjo. Oh, shumë e furt, pasha zotin. Vesh pak. Combines the effects of scent camouflage, fireproof and speed boost. Ela që që kjo është e mirë. Ok. Ata e për këtja bëna kësoj tjetër së ta shqipe upgrade. Ok.
Kem duket po ma jepshi gjetën, tha, long bovin. Duket po dën me ma dhon long bovin. Pa... Pa shku me bon kreft, ha, mduket. Shefe ku po shkun, ajo, double bov. Shpak, mi qit armët. Crafting. Ah, që ku ma ka hap double bov. Double bov, shipe që i gjun dy shigjeta. Oh my god, këshyre be vlo. Që që ky North Cedar për na duka, bro. North Cedar edhe Roar Seeds. Këta Roar Seeds sa që i pëmujna me qitë të uj. Shume thjesht është. Okej, okay, pastaj na ka jetë edhe aja të lartë. Aja të lartë na ka jetë shipe të shajtë që ako me na dhonë. Që ako mu hop të aj. A, shipe sët do shta ako mu konë një epizod shumë interesant. Që shpo shijet. Okej, okay. Alla këtipi a bojnë upgrade. Që që tash më do këtë skena mo me bo upgrade, a? Okej, okay, s'na ka dhonë kjo kështu diçka shipe. Okej, okay. A te skillat shipe tina. Tasha mos nuk ka hap këtu diçka jo për momentin. Se duhet më shku mi marrë edhe këta vengjat e tjerë. Mirë. Atër shipe pra po hina mazena te ky se edhe ky pas ka një mision. Kështu që po hina direkt te ky. E kur t'na thot shipe me shku te një vend. Kur ta kryna misioni shkem edhe lypmi që ata materialet mos pëgjojna. Okay. Ma pesh allas mje pa pet me pibe. Ai. Që shaj ju barua. Që allas mje pe me pibe bro se po më shkën nerva që kuj. Sashuar hasaris. Pafi. Që shmë plung pito kës po ka pesh e pe qesë ish ato ja. A jemë në të rëziti. Ja sushul hajnë purbana. Usa pacha. Usa pacha. Ok, më ka dhon shipe me pi dhe ka dhon këshyra ta sën valkirat se qka ju shqen ata. Se njëher shipe kena këshyrë për udomat. E ta është kena me këshyrë për sën valkirë, sa se qonë puna këtyna, po më këptani. Se kjo shipe kjo personi kur po mjep me pi mu, po ma tërgan edhe jetën e këtyne. Aaa, që si këta po hajka, na? Krati e po s'ka emre. A peshe, nda është ta shipe pak pa lidhje ku peshojmë në emision të këtij për me pija më në to e pos emisionet të këtij po janë edhe shumë të rëndësishme. Mu po më pëlqen shipe emisionet e këtij se po na mësojnë, po na mësojnë shipe për grupet e këtyne. Izila kratedoja. Të shka po thot që atje lartë të... Okej, okay. Ku ka një shigjet që me furt. Oh. Pikol ka kit. Oh, wow, wow. Iki, jetës ma shmejt. Ma shpejt. Që atë e natë do të më shku, ha? Lëk po, s'ka më këtu. Au, tash me tre shigjeta. A du të mi prish? Aha, du të mi prish, që ta statujat. Okej, okay, ja prisha shipe statujat. Suh
Oh, që djeli, bro. Shefe djeli, no, bro. Më mdoket flaka, s'po mbajnë ke kur gjon mdoket. Shefe, bro, djeli. Pse ishi pëse mduhet? Shatër the mund! Aha! Mduhet shipe me godit honën, po thot. Oh, okej. Oh, që? Kjo flok. Ha, qka u bo? Ajde. Ha, qe? E prisha gati, shipe. Gati jam. O du ka ma nalt me shku. Përbimyti njerëzit po më botë që gjitha ma e furë. A e prisha mërmo? E prisha. Thonë shqipe këta posë kanë të bëjnë diçka me honë. Këta Sun Valkyrsa, se edhe vetë po thyrën Sun Valkyrsa, që shqiu këmë thonë. U kryp shqipe, edhe kjo misjan u kryp. Na ka të regu shqipe pak për vizionin e onës të Sun Valkyrsave, se dhe me thonë ata pjunë nështruen ma shumë honës edhe djelë, shqipe. Kënë të bomë, kërë? Shansha, sushalajnë, spaqëm. Nej. Shansha urusit. Shansha salwas. Salwaja sushalajnë, tuajarës. Praskua pashtë. Krati. Skrati. Krati. Mash. Hasuk ne apachem. Hakis. Hakis. Okej. Okay. E përmend ke krati, shipe një sen që pëthirët krati, se dhja o njerja që on. Amo që aje kresori këtë në Sun Valkyrsave që shpëshjet. Okej, okay, të kjus pas në mision një herë, shipe. Bëse që ma vun shfaqët ose ndoshta s'ko mo, do e shojmë, shipe. Pse që e mirë që e kryt të misionin. Po shkojna, shipe, tash pro të... Po shkojna, shipe, tash pro të kjo... So, jo, soj las pas në sen me to. Pas mi shipe pun me këtë tjetërën që e kom shpëtue. Ish pa, kje mos më ka dhun nëj sen më këtu të skilla tjo. Dhe me dhono që që kjo, shipe që kjo e vajza. Ta shë kjo qëfar pun ka. Mama fpati. Dwayne well. Po thët u... Ujku ma ka bo qashtu ftyrën, që tu në krab ma ka bo arusha. Au. Po të pos kanë sop... Ti e pos ke likurën si të bebës, po thët. Që s'kam as një shenjë, në? Guar guardu, haf që guari.
Aska wanta. Hafchu gwar sancha. Majish gwar. Ku. Disu haska wantar. Majish gwar urusim shalash. U. Arsh majisha yu madi. Balti hinacha. Tu haska wantar. Buha. Ok. Oh, Bloodfang e cocô, cá. Por chegar a parte. Vixe, pá, por chegar a parte fiola aqui a voz, ah? É parte fiola em chip em duco de percetão. Mas como é em zone. A peixe, tchê-tchê-cu em chip é tigre, tchê e cá mute. Disa prej prej tonëve këtu, prej vendje, se më shku mu hakmeru në me mytë qëton. Po pare se me mytë te im the Bloodfang Sabertooth. Oh, po më shne me bon dhe te im Bloodfang Sabertoothin. Besi që mbuj me e bon, që se shkojnë a këtu shqipe te te skillat Sabertooth Tigers, yes, po më shne me e bon shqipe tash. Dhe me thonë mbuj me i bon krejt. Përpos këtu në arushave të shpellës që janë ma tira ata, okej. Ate shqipe përpëshkojnë atë qëtu ma shpejt. Dhe me thonë ku ka qatje lartë ku ka shqipe 600 meter. Vesh pak se nuk kon shte dhash offer shqipe se përdu ka qatje nartë. Me shku këshu që shkojnë atash. Vesh tashe që shon shqipe puna e qasoj me gjuit. Qka speqet armor nëmër. Okej. Vesh pak dhe me thonë qipe. E në të pa shqipe që shpa mund me gjyët me gurë. Qive? Qive? Besem me që ton shqipe muj me i këtë dit nashta këta në krye, nashta... Adhen, on është mirë. Okej, atan shqipe prepeshtu videon dhe sa qkaj atë e nalë, se on është kogja larkë shqipe, on është 500 meter plus është në kodër, duhet me unë gjitë. Adhen, që që jena afroj shqipe, si që thash, se on është në kodër, jena orë shqipe prej që anejna kadal kadal. Edhe po më shkru në shqipa tje, a Beastmaster Hunt is nearby. Që i bjen është offer. Që e kofsha. Që na vetëm duhet me gjithë shqipe tash edhe me bot tame. Vesh pak tasha i kam mishnat këtu. Këtu e pos na këto që kërset në do këtë firebomb bro. Se pos na dit që e kam qëtu. Ta mor me pro mission. Vesh me pos kujdes shqipe se opa. Se po bina pusht. Bro, mu po ma qëtë. Ha, për që tu, mujna me janis. Explore the cave. Oh, qenë ka këtu. Bro, në qënë se bojna shqipe tejmë që t'kofshën, onë shqikja kofshat që tu, shifne? Vesh baka, onë shqikja, shqikja. Ah, jo, që shqikja ku ka. Dhe me thonë, një manal, që shqikja. Jo ky, po që ky. E pse po ma qëtë mu unavailable, që i bjen shqipe onësht, nuk onësht. Nuk on shtash kjo këtu. E pse më vlo po ma qëtë unavailable? Nor, s'ko lidhe shqipe, kryesore i ka 4 vija kjo edhe bese që on shtë. Po mu ishte edhe me vëzit këto. Oke, atë shqipe për pëhina brenda e di që ko mu konë rëzik pak. Po mu konë shqipe shumë e rëzikshme se kemi të bëjmë pun. Kemi pun me një. Me një tigër që. Oh my god. Ai back ta grey plot. Okej. Duhet me kërcy. Uhu, në tonë këtë shpel bro ku ka kjo. Me grapple hook mu lëshu të pusht. Zbesej që po du. Zbesej që po du me grapple hook mu lëshu të pusht. Okej. Besej si që tu ndoshta duhet mu kon. Opa. Takar. Dramta. Tanta chanti. Kus pa marti. Kus pa marti. Ai.
Oh my god. A penini çka po thot? E kum shpërthy po thot me thik një herë që tigrin. A që ky ko ka tigri e shqipin fillin të lojës që e kum asi. Për shë shqipe, kur për ta qëtë qëtë shenjen e për të kalt, edhe që për ta qëtë ikonin e kofshës ku kanë kofshët matë furta. Mirë po për thëtë për me i bon këta tem, mirë po mas pojtë duesh me i mbyt, jo me i mbyt, po me i rej desa, që shpa thonë, desa s'kan fuqi mu. Ta shpe kupta ju nëse kun posa dhe kofshtira që e kanë qitë ikonin shqipe, adhen, që për shemot qësaj arushës. Që bash arusha ma e modhe në Shqipe, i në të e po. Okej. Që ky tigri Shqipe, se i bërtu, dhe që unë jam të dosh me mor. Ky Shqipe më do këtë është taj tigri qaj që thash une. Dhe me thonë, jo që ky, po që ky pusht. Po, blot fenke, që qëto kena me morë Shqipe. Që të fundit, që është një ndër matë fuqishmit. Oh my god, një ndër më të fuqishmi qipe onë që kjoja. Pasha zotin. Onë është edhe i shpejt, edhe onë është maj fuqishmi bro, shkur të shqip. Vetëm që më duhet me janik hapa se ka ka shku. Shpa, ka ka shku më robot. Jo mërë s'po s'ka shku kjo të pusht. Që mërë gjoki. Ta, komët. Apo s'ka ic. Që nej po s'ka kësy, ha? Hape qatë shpejt ka i këtash. Që nej ka shku, ha? S'po mi qëtë hopat mo, be? Që, po është e mi qëtë. Këtash. Qëtu. Opa. Ajë se pak je vro. Udam prashkua, Asarja. Që nej pas ka shku të pusht. Që nej të pusht pas ka shku. Që e shqipe ka pas ka shku e. Shifja gjokin, shifja. Ovo, që ton është stërru fëlla vetë ndukët. Tash? Pas ka yp që nej shqipe pas ka yp. Kofshën. Egzotike shqipe kena me gjithë, kofshën gjigonte bro. Ishalla mujna me botejn për një me që tonë se. Ku po s'ka ikbe bas qatë shpejt që aty kete unë njëherë. Shpak, ka qiti? Dej që tu piqet komët e mos piqet. Ave shpak t'markë si. Markë slejta. Ka tha mërë nënë nja, ka ishe. O bro. Dere që tube maqiti. Vesh pak se maqiti shqipe. Që? Që nej pas ka shkue. Okej, ta që ja gjetëm shqipe komët. Se që aty shqipe së në mujta mja gjetë. Fërkemt, hopat se. Pas ka kësy pinaltit e që aton se pas ka bo më hopa. Që një arush ku kukat. Arush më falj! Ika njëna! Ika një arush! Ik por zotën e madh, ik lirëm. Ik lem arush se jem të e njëk. Pa ik, bese pa tak. E faminim. Që mërë ti e trak një... Apo dënë mo? Apo dënë i mo? Ja marrë shqipe këtanë se ka me mu dasht. O me mu dasht likura e këti. Sa ishti e ku ka me gjithë që të farë tigri në bro. Qene të push pas ka shku. Okej. Qene të push pas ka përsy që tonë. Qenej pas ka shku. Qenej. Që honey badger.
Anë e pe gjera do t'mja marrë Shqipra dhe këtyr në likurën. Që ne i pas kanë shku, a? Që ne i pas kanë shku qeni. Që me i pas ka hongër njerës rrugës kjo. Ky Shqipe i pas ka hongër njerës rrugës. Na dantën duaj e stajsh. Uaj ki të darësur. Ky e pas ka mëtë. Urgi, da ki si trangosh. Pas ka shku south, po thot. Aaaa, që nej. Great Beast Traps. While on a Great Beast Hunt, you will see spots on the map where you can place traps. Approach a spot and use your resources to construct a trap. Great Beasts that get caught in traps will be wounded or mobilized for a short time. Aha. Mune është po thot në disa vende që janë këtu në mob, mune është me vendus nëj kurth, po thot. E, on është kurth i kofshës, edhe nëj kofsh mune atë aty po thot me ngec. E besej Shqipe që shtu mujna me jabon që qëtina. Ajde. Ja vendosa Shqipe kurthen. Ta shë më spe kapi qaton, qat tigrin. Pas besej që ka vjen ky. Ha? Jo, valas menën se ka. Shqipja Shqipe qfar kurthen me kësi far spica. Ok, nuk ku ka interesu më Shqipe. Ku mundët me konë më kjo mërë bat? Po kjo qa po bënë këto? Salwa Sadar Takar. Pasar Dantan Wana. Rinja, qa sasash? Dantan kus pas guama, a ish qam shamas? Po thot qaj Shqipe qaj tigre nuk vjen po thot ditën. Duhet me fjet po thot se natën vjen. Oni atë e propja fus mi gjumë Shqipe deri natën po flena. Oke. Që ato Shqipe unë së në mu isha me gjithë, sa i ditën po ika. Natën po vjen ka Shqipe, a i me janë gjithë në kuj. Që që edhe penzojnë a kismet prej zutit. A që kjo mision ko ka kon pak maj gjatë edhe po më pëlqen. Ko, të pojnë dishka interesant. Sa është një kofsh egzotike Shqipe. Winja bëj. Vendësi po thët kur tha të... Aha, po më duhet Shqipe me vendës kur tha për këtë kofshën po thët. Okej, okay, vendësa një kur th. A pat kur thë knina? Jo, vesh qaj kur... A, po dhe një qëtu ku ka. A përshë Shqipe qëfar kofsh, ku ka o bro kjo? Ku ka një kofsh? A, qeku! A, në unën bashkë të une! A, e kena asi Shqipe. E kena lëndu. Bro, ku bashkë të une? A, u farë kofsh. A, u farë kofsh, ej, pasha zotë. Ik, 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 ik. A, u farë kofsh. So normal, mërë pasha zotin. Au, tëm kjo kofsh, me shpak të thiri kofshën të me unë tash. Au, shqipët e mija, be qfar kofsh. Sa i jigër kuka. Ku shkaj mërë? A, që ati pësht. Ua! O të ardhë, o të ardhë. Ku pa iki se për ta... Njeke për thëtë se është e ikë i Shqipe, njeke, njeke. Ku pa iki ish? A duhet me myto bro, a duhet veç me njek? Bro, nuk jam të dita, duhet... Vetëm pa Shqipe mos duhet veç me një, ko bro, nuk duhet me mytë në shta. Po këti... Adin shka, pi thëm këti tigri tem, ajde... Shka, shka qaty ti? I tha Shqipe tigri tem... Me nej qaty, se unë po kam qef me një këton.
Tash se jam të diqi pa duhet me myt, una duhet të... Bro, ku mutin atë shku më vlo ky? A, po, është të shku në shpel, shipe. Qe? Që që tu ku ka ven një vet, shipe? Aaaa! Vesh pak se mu i mi qitë mish. Vesh pak se mu i mi qitë mish! Po ik, bese po ta! Ta kosha. Pa du t'me mysht afro po kince me... E se ta shta kalze qipin. Tej më shipe. Pasha zotën e kumë bon tej më kofshën. Shefe cilën kofsh. Që ato më atë furtën. Se unë e menua se që to nalë të shipe. Që to Saber Tooth Tiger. Ndërsa kjo është Blood Fang është kjo. Kjo është Blood Fang. Dhe me thonë ko dalim shipe. Kjo është in jene të toja po që kjo e ka fuqin matë mollë. I ka shipe kretë mushta. Dhe me thonë kjo konë vetëm Saber Tooth Tiger. Oh my god bro kofshën. Matë fuqishme loja ku morë. Shefe shipe qka i bën që ti, vetëm shefe në shipe. Shefe, shefe. Ho ho ho. Oh ma, që mërë sa unsh, vetëm shefe në. Vetëm shefe në sa unsh pja ofër shipe. Shefe në bro. Oh my god, që farë kofsh. Nuk ka nërmal, pasha zotën, okej shipe. Okej, ata shipe po këthejna pro. Ose adin shka, para se mu këthy. Vesh pak be. Qata be qata. Qata senet për upgrade be vesh pak. Qka qka kom me bo upgrade un tash. The crafting doko të dojsham me marrë qëtë shigjit në thujshëm ha. Ose këtë tjetër na duhet cedare. A be që sem të dit be shipe ku mundet më konë që kytë cedare be. North Cedar. Kështu dik. Vesh pak ta provoj mos ka që tu na i sen. Au ku pos na yp. Vesh pak shipe. Vesh a qon që kjo guri. Aj slejta, slejta kon bo bolo bro. Kinë se na i sen tjetër po duse. Ok ate pro shipe përse që po këthejna pro në shpi. Po këthejna shpi shipe edhe po këshirë mi. Po këshirë me njës misionin tjetër. Që është, dhe me thonë, edhe dy misione nga paska njetë, shipe. A jo, edhe tre. A? Po. Qkojna të kje vajzën se që kjerë nga ka thonë për qatë tigën. Winja uan tërë guarë salë kërsh. Aftë që uan tërë dao sërsh. Kërsh. Ti mamma fë pati haftë që haj. U, uan në jauga. Ti balë ti dajqë. Okej. Dhe me thonë besej edhe një mision shipe e kam të kësoj vajzët që po më thot për vësh pak. Kjo vajzë. Ku është kjo vajzë tash? A që më duhet shipe me shku tash të mamuthi. On është mamuthi gjigant shipe. Nuk e di zbesej këto që mujna me bo tame shipe. Se mamuthat zbon tame. A më është një dhe mamuthave ma të fuqishem shipe. Që që ato kena me e mytë. Që
Kjo që po shkojnë a shqipe proq atje është një video nësë është largë, shqipe sa është. Që që dhe shqipe të mija jene to e po se në qëfar veni jene atash. Dhe më thonë jene a shqipe krejt të kjo veni që është me borë. Edhe onë shumë shqipe shumë e vështiri ka qenë për mu dhe sa ku marrë këtu nalë besëm një. Mirë po ja kena dalë. Dhe më thonë shqipe u ka posë shumë kodër. Okej. Atër për qëtu po më ishte me Janis. Vetëm ta bëjnë shqipe qëtu një zjarë. Që mujna. Ajo kjo në steshi. Mësko që asi që ka putu uneve. Që që si be po du. Pse bes po mjep. Okej, okay, speed break e ma mirë. Ta ndezë me zjarën. Po na duhe North Cedar. A përshe besoj shqipe se qëtu ku kanë qëta North Cedar. Vetëm pak se ku kanë njët qëtu. Isha allon shqaj shqipe. Në qëse ka qëtu. Be ku ka përpush me kësy. Ku ka push me kësy. Nuk muj me kësy push. Dhe pas taj s'kam qysh me ju. Okej. Bar guama maf guama. Darsh. Naj mina. Qaj shqipe. Oh. Urusim, si shaju, nasa daham. Duhet shqipe me myt po dhët mamutin se jetoj po se qka në të bon. Ku ka qaj mamutin kjetë shqipe këtu? Këtu që besej shqipe se pëqenej për... O, deka, ma... Ta shaj ma është kjoj North... Yes, North Cedar, shqipe! North Cedar edhe North Black Rock. Yes, bash që ta që tu po merë kanë shqipe. Bash që tu po merë kanë shqipët e mija, që i bjanë super në shpuna. Sepse shqipe ju e dini që neve kanë me na udosh për me bo upgrade. Për me bo më do këtë upgrade këto. E në toj po North Cedar na duhet edhe North Clay. Që i morëm që tu i morëm shqipe. North Cedar, okej. Okay. Atër duhet me morë shqipe sa ma shumë të shojna që si druna. Qështu, pasta edhe kësigur. Okej. Duhet me shku të mamuthi shqipe sepse i kajti në unë njerëzve. Okej. Shqipe e kam këto. E kam shqipe këtë tigrin s'pomanin. S'pomanin pasha zotin. Tash edhe këti duhet me janjek hapat, a? Ku me janjek mër hapat këti? Që mërë të në këta hapa, sa të më dhaja. Qeni të poqë pas ka shku. Ajde tigër. Ajde tigër ta zemrën. Ska si ti jo tigër. Ma i furti në botje. Vesh prej të më ti marë që ta druna se ka me na udasht. A ka shku qeni? Jo. Qeni pas ka shku. Që nej pas ka shko. Që nej të posht. Shkape në gjitja. Shkape në gjitja. Në gjitja be bablak. Sa i fuqishëm o bro, vish pak si më duhet me ndez me flok se këtu ftoft po është. Tu po është ftoft shqipe. Që ta gurit gjithqysh duhet me i marë. Që nej po s'ka shku. Që nej po s'ka ec, a? Që nej po s'ka ec shqipe. Okej. Po s'ka ec, që mërë keti po s'ka myt me gjithë ka prolla. What? Bro, s'po s'ka lo naj sen pa myt. Ky mamuthi ma i keq se sa tigri, po nërmal dijet ky sen. Mamutha qipe jenë kone edhe 3 herë ma të mdoj se elefonti na që e kena për një me. Mjetrale po mënej.
Qe kukuka, qe shqipe, qe, pesha, pesha. A, që mërë kë? Që mërë kë qeni? Ja marrë me likurën. Shoot the hanging ice shards to vaunt the blood. Oh, që mërë sen sot i pon që gjitha? Oh. Oh. Ai ai ai. Okej, okay, na duhet shipe që si akoll me i gjujt pinaltit. Shpak ti qis miksi bomba. Okay, bomba për me call. Ah! Okay. What? Okay, më duhet shipe me e godit që të farë akullin. Sonë në zoomi. Sonë në zoomi shipe për pak. Okej. Okej. Duhet me njek për mas shipe. Mas me lon me ik. Më duhet me qitë këto. Se më nëzej pak. A, be që shonë të ikë. Duhet me a. A. Oh my god. Omar Tigre. Vem tá? Ai, sai que é que eu por. Spacó, bá, sí, spacó. Qka po mi ndryshan për qështu? Aj... Qka po mi ndryshan që ta... Mosik, mosik. Mosik. Edhe pak shipe vetëm ka energji. Vesh edhe pak. Me që ta floka shipe po mujna mi bon diçka se për nëjshe. Qërbe qysh pa i qeni. A vesh pak se mujna me gjujt edhe kësi mër spera një me tash më kujtu. Njeke, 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 se edhe pak ka energji, s'ka shumë, edhe pak veç. Edhe pak shipe ka energji. E myta. Shpejt marrë.
Ah. Amuta. Ok, më dashi për pa tjetër me e mytë. Qka më bërë që kjo sen? Oh! Oh! Që është mërë apo të mytë ka? Qka mërë, mësë më thuj që du të apet me njek mamuthën. Jo, dhe me thonë mamuthin shqipe e pas na myt. Mamuthin shqipe e pas na myt. Adin vetëm që e më qiti piq aty, mazi e myta, se o është bo save. Okej, okay, u kry shqipe edhe kja. Vesh pak. Në më kjo vojza ku ka dojla, su kon qaj misioni kësoj, ha? Po mu që të nalt ma qitë, vesh si tonsht na i mamuth tjetër shqipe të kjo vojza. Okej, okay, po shkojna që atje shqipe 3000 meter. Jena afru shqipe të kjo, mo. Të shka interesonë, bro, mu që atje ma qitë i kje misioni njerë. Winja wantar shanti. Bro. Pasha zotin shqipe të mija. Mu nuk ma qitë i qëtë vojzën shqipe, ju muni me e po, me e këthy videon. Nuk ma qiti mu këtë vojzën aty të mopa. Do me thonë, kur unë e hopa mopën, ma qiti që tu nalt mamuthin. Aden, e nuk ma qiti këtë vojzën këtu mu. Se kja vojza mu më tha, ti dojsh me shko me myt na i mamuth. Ava besej shqipe se kon pa tjetër me i myt dy mamutha. Se kur e myta shqipe atë mamuthin une, ma qiti aty mision completed. Apo më kuptani, kjo është mamuthi dytë, besej që është i fundit. Aden, për mës me menu ju që kom shko për palidhja atë nalt, jo. Ka qenë se ma qiti mision completed për qëtë vojzën, e po më gjithë të. Marë taka, ma ma fshën, usa që shagja. Okej. Shka të mamuthi po thëtë, se e kena mamuthin ta që kome orë po thëtë këtu, kome në sulmunive. A, që pesha valati push, që kukuka. Oh, pesha pasha zotin. Okej. Okay. Mamuth? Qa bone? Ah! Po thot ma shtrej mamuthin për me t'njek, po thot... Me t'njek mamuthin për me shku deri te ata, po thot. Duhet me t'njek mamuthi shqipe po thot për me qu atje nalt, adin? E kur ti qesh këtu nalt po thot pastaj... Ajde, edhe pak. Që që kja e fort? Kja e fort, shqipe. Ku e kam mërat kofshënën? Oh! O, e rosh posht. O, mos! O, mos, be! O, ta, pëse mërë veç mu? Ata, koj shan, pse be që ta po mi...
Emmutam shipe mamuthen. Yes. A peshe ko ka ankon shipe 2 misione ksoj gruës. Yay! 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 E myta unë mamuthën, jo ju. A përshet Shqipe ku ka konë 2 misione kjo vojza, për që aton. Okej. Okay. Atër Shqipe pra tash po këthimi tek vend jun këtu. Abe pasha zotin që u po skandosht edhe një. Vesh pak, më duket për me bon Shqipe craft këtë shigjetën e fort, na duhet Shqipe vetëm edhe klej. Këtë klej në Shqipe na po mësh na me marë vetëm që qitu. Dhe me thonë të kjo veni këtu. Qysh be unë kesh ati nalt edhe so po mu isha me bo fast travel tash. Dhe me thonë shipe që qitu ka pas. Po besej si ka dhe qitu, kështu që përshkojna për qitu. Ti marrë shipe që ta për me kryu qëtë që gjithën e fort, okej? Okay? Kështu që përshkojna që ati e 2200 meter. Edhe po këthejmë ja për shpi, okej okay, shipe? Okej, okay, kem janë shipe këtu. Dhe si që po e shini shipe që që kjo veni po thirë ka north. Edhe që tu shipe ku kanë kitë senet që ako të bëj me north, aden. Por që ato po shkru north këtu. Kështu që shipe neve këtu na duhet për me bon që ato, na duhet north clay edhe north cedar. Mish pak që kjo north cedar mdu këtë tonë si copet drumnit, a? Jo, a? A ke që kjo? Jo, ba e tjetër, drum tjetër po do këtë. Mish pak north cedar. A, rarë, kjo është rarë, shipe, që është i rarë, mundët me na qëllu, dhe me thonë. O, ikbe, o, ti, u, ku, për qatë delë mërë ty një copë e mishë i të vukër mërë, o, blot fengë. Ta shëmës për na qëllon që kja rarë, jo, North Cedar. Dhe me thonë, shipe, për që soj, na qëllon rarë, që ose na qëllon rarë, shpëtua, më dhe. Ja, sebe. Sebe s'për na qëllon. Jo. Dura shipe vetëm me i bon që ta sene me jasi edhe na qëllon dikur. Na duhet edhe me gjithë. A, që rar, na qëllaj shipe. Na qëllaj shipe të mija. Rar north, a, 5 copa për dënë, aha, okej okay. 5 copa shipe. Është pak, po pse po ma qëtë është full, o bro. Aha, është full, ndoshtë ta me kësi North Cedar, po nuk është full me RAR, oke okay. Yes, në RAR North Cedar. E morëm shipët e mija. Qe, i kena morë shipë e këtë këta, tash mëjna me bo upgrade shipë. Këto që është me 2 shigjet, tash që pe bojna direkt. Yes. Tash shipë e kena, vetëm pak, a kena këtu? Weapon switching. You just unlocked a new weapon, you can now unlock sentai crafting menu. Ane i këni, mujna, okej, okay, e di këto. Ta me thonë që shipe. Shikon e qëfar shigjet. 2 shigjet a i gjunë për një herë shipe. Që që ta shipe kome na udosh neve vetëm edhe clay. Edhe clay na duhet për me bon atë shigjetën tjetër. Mirë po kjes besej shipe që na duhet se unë shipe për shemë dhe kam që ton tjetërën. Edhe në që që ke që i gjunë 2 shigjeta. E kja gjunë vetëm një. A më po thot ajo tjetra ma shumë damage i bon shipe. Ajo toj po qonsh do me thon. Na duhet vetëm edhe clay. Vesh pa ku gjensha be bro clay ma irët une. Gjensha dikun be shipe. Yes, që shipe clay ku poska. Që? Për që ton shipe ju thëshim që kjo është clay. Shifne? Që kjo shipe është clay që? Sa na dha? 4 cupa. A e kompletuam? Haha. E kompletuam shipe. Dhe me thonë mujna me morë tash këtë shigjetën tjetër. Që on shipe ma e furt se kje tjetëra. Aj, normal vish pak damage-in e ka. Oke, okay, kje ku ka ma e furt shipe se e pos ka damage-in 6. A më no shipe, pse mës me i pos shipe 2 shigjeta. Adin, 3 në fakt. Po kjo është e fillimit. Pas taj shipe po mështa me bo upgrade edhe për me në në zonë ka 32 shigjeta. Sepse i kena këta tarushes. Përbojna edhe këto craft. Pastaj na do një rar feathers për me mujt me bo dhe një her craft. Pastaj mujna me bo shipe me ja rrit forcen
kësoj spare. Ja bojna. Apet mëjna me jarrit se i kena senet e tjera. Apet mëjna me jarrit se i kena senet e tjera. Edhe apet mëjna me jarrit se i kena senet e tjera. E kena bo shipe full upgrade. E vetëm këto na duon në dhule. Këto së mëjna me mor. Dhe me thonë shipe për momentin që qëto e kom një ndër matë furtën për krejtave. Që qëto spare shipe. Me qëto me bo me rrugë dikën e mytë në ven. Për pos mamuthë, dijet se mamuthë janë shumë i fort adin. Që që ta bëjna safe shipe se nuk i dijet mos po deku. Zotin shipe të mija shumë jam i lumëtër. Më besëm një shipe shumë jam i lumëtër që ku mujt bilem qëto me i kryj pasha zotin. Dhe qysh shumë mirë më karë shipe që ku mujtë atë shumë sene me bënë qitë video. Ju kisha lutë shipe bëni një like. Sepse se ku më pritë shipe që mujna shumë sene me kry në qitë video. E kena bo upgrade që të pite këtyne. E kena kryu long bovin, shigjetën e fuqishme. Pasta e kena kryu e këtë shigjetën me dy që është. Aden, dhe me thonë shipe besej që ja ka vlejtë se ku më punu. Po mënej shumë loj, po mënej. Ju që qkojnë ata shte... Qaj tjetëri shipe vesh pak ta eke këtë waypointen. Okej okay. Dhe me thonë ta shipe nga ka njetë vesh edhe 2 misione. Të folu me këto. Alhu su winja qa. Marsh malshta. Narsh bal. Karush takar kuawaj. Mi dam qa qa dam sham. Winja u dam guan da qa jam. Ha? Ha? Aaaa. Me janë req. Me janë req, këti shpi në shipe se kuj pa shpi ku ka. Mos, bre, qype kjetë senat i kam. Arka ka, brashtar. Krejt senat i kam, i shipe vetëm skinin e Wolfit se kam. Ah, me shpak shipe se kena me shko me myt ujq tash, okej? Okay? Amo shpejt i mysëm shipe, okej? Okay? Sepse ujq i ka plët, bre, ujq ka ufa. Sa të duq, qep, i le ofër kukën. Qe shipe të mija? Qe ku kukën e shipe? Qe, pi mysëm shipe 4 ujq. Pi bina këtu. Pja nërëqin këti shtëpini edhe kjo shipe na jep njeve diçka. Na jep shipe upgrade-a, do upgrade-a shumë interesant. Se pos në marru o broket, pos në marru me janërëq këti shpi në shipe. Okej, okay, kemi mërëj shipe që posu pëzohet që qëtu pos ka witch. Edhe notën jena, gjon që notën dalin mas shumë t'i kësi. Shtu që kem edhe tigrin me vete, tigrin ma të fuqishëm shipe që zbesej, na i kush mundet me malu. Ta mysëm që ton. Ashtu. Ta qesëm këton. Qefe. Meni spare shipe kret mui me myta. Ajni taj po. Meni spare. Ta shem shipe tash se ku ka ujq. A qe ku poska. Qe ku poska ujq. Qe ku poska ujq. Okej okay, mujna. Me ja mor. Të dyve mishin. Likuren falni. Okej okay. Pastaj na ka njetë edhe 2 tjerë. Mu mshna që tu shipem. A unë që kjo? Jo, kjo është The Jäger. Ata e në dhule. Më shpak se edhe dhule më duke të shipe. Edhe këta dhule. Na u ka ndosht. Edhe këta dhullet nuk kanë dosht, ka një herë mdukët. Jo që t'ja marrë me edhe dhullës, skinin. Qaj t'u bo mërë ti? Që mërë qaj bo një edhe një herë për amës e hammer. Uku. O, na duhet të shipe edhe një ujk. Vesh pak t'ja qesë mi mishin që aty mos po vjen nëjnë joni. Se zakoni shipe kur qesë mish që atje, mundet me arlë. Ja, kërkush s'po vjen, po thët. A jena bashkë të teritori t'yne, po? Okej okay. Ja qesë mi shipe një copë mishit që atje. Munët me orë nëj ujk. Që shpo shia së është kërkush intereson. Okej okay. Ajde t'ja qesë mi apet një copë mishit që atje po është. Mos po vjen nëj një une. O t'ardh. E posh. Ja qiti pik që ditësen. Ajo, thi vjegër, qysh mërë? A thi vjegër a misha? Jo mërë që ujë qëtë atë që... Okej okay. Bes...
Oh, e pas ka hongër, ej. Këshyre mërsa i furt i pasha zotën. E ka hongër, ej. Nuk o nërmal e shipja. Valla so nërmal që këtë tigri. Ku ku qapi bën në brusa shpejt pi... Pi hana. Okej, okay, ata shipe prej kena gjitha materialet. Vetëm ta bojna save, shipe më duhet shpesher me bo save se... Ka njerë loja po crashet, nuk e di pse. Se është loja vjetër. Nërmal që është kompresua din. Okej, okay, atër pra. Tja nërish mi shipe këti dhe ta shet qka po mjep kjo si upgrade dishka. Qa be bacu bon edhe ti me shpitash. Baby. U bon shipe edhe. Tarka taka faka shaka faka. Ha? Raka taka baka laka. Da kada me kara. Ta shem shipe qa. Vesh pa ka mujna edhe njerë mi abo update. Upgrade se thash update. Qyra be North Clay po na duhet edhe North Black Rock. Ku? Amos na jep sen shipe për upgrade-in e dyt. Qyra që ta shem shipe qka mujna piktina na me mor. Piktina shipe. Po mundet ky me na maru neve një Two-handed club. Uuu, niksi. Niksi si loj stup si shipe vetëm që është Two-handed. Me dy duar mundesh me mojt edhe bën great damage që është halo ma i fort sa i tjetri. Edhe kje tjetra. Ah, robat e dimrit. Dhe me thonë shipe nuk më vjen ftoft. Ok, bese që është e mirë. Ta bëjnë upgrade. Ta bëjnë edhe këto upgrade. Ok, për me bëjnë dhe njëherë shipe këto upgrade. Së përmujnë se përna duhet edhe Blood of Oros. Gjoki Orosit. Nuk e di ku është kjo gjoki Orosit, bro. Edhe për këtë tjetër. Na duhet vajt. Ok, ta bëjnë shipe na qëtë mishin. Për me mujt me mojt ma shumë mish. Edhe tira senes na duhet njëherë. Mirë, atë është i për të skill, atë është i këtë që nga ka dhonë që këtë. Mune është kur ta mytë njërin, mune është me ja gjujtë thikën për thëtë shokit vetë offer. Okej, okay, perfekt është kja. Gotët është dhe for cry shipe ka qenë kje që kur ta mytë njënin, mune është tjetërit me ja bondi shka. E mësojna. Pas taj shipe kjena, mune është me ja bondi për thëtë me take down edhe këtune të mëdhajve që janë. Që pëm duhet që kje shumë se ku pëna delna një i mal. Pas taj e kena shipe këtë tjetën që mune shumë njerëz me mytë. Kur ta mytë njënë, pas taj vesh këthej është ka tjetëri. Edhe e mytë edhe ato. Po thët mune është pas taj me vëzit mamuthin. Amu mamuthin e vogël, jo të modhin. Pas taj po thët mune është. Oh, mune është po thët me e vëzit këta shipe, Bloodfangin. Që une e kam këtë Bloodfangin. Adin këtë tigrin e madhë mune është me vëzit. Që i ben shipe ma shpejt mu i mejtë. Oh, okay. Pastaj switching between weapons is much faster even when sprinting. Me shpak, a me X indrën. Me shpak, a me X indrën armëta. A jo. Jo. Këtë shka kuka jo. Oni atër pe hop mi pra. Kje tjetra. Okej. Oh, edhe një vit energjis shipe për nashtohet piktina. Ej, yes. Dhe me thonë Josh Villa shipe i kom tash. Okej, okay, tani smi shipe misionin e këti. Tata mama vulai wa sumari. Udam haguan. U mama vuaja brashta. U udam sazdarua malsh nuguar pashka. Okej. Okay. Ky shipe për më thët mu shumë mamutha jenë të mytë ata u domat për thët. Që që shka për thët vëzite një mamuth madhe dhe mytë aton për thët. Dhe me thonë që qëtu e poska ha ky misionin. Okej, okay, dhe me thonë qëtu. Habe që si kum hop këta outpostat be shipe. Ti kisha hop këta outpostat, kisha muj direkt me bo fast travel. E ta që si kam po duhet me shku me vrapu si kalli unë ati tash. Okej, okay, përshkona shipe që ati e pro tini mojna që ati mamuthit se gjuna. Që si që dini shipe edhe ju jena tu afru offer fundit. Po menej aden shumë kena bo progres të kjo loja gjon që mirë shumë është kjo aden. Okej, okay. Jena afru shipe. Êsh pak pëse mërë vlon nuk e vëzit ju në këton. Oh, vrapo. Oh, salin zet. A mune të edhe atak me bon kjoja? Vetëm pak. Oh,
Yes, baby. Gjithjan i ka prollin, gjithjan. Qysh për ka prollin ma i shpejt se une? Ka sa fort. Oh my god, bro, okay. Dhe me thonë shqip edhe për mu isha me vëzit këto, edhe për mu isha... Edhe me vëzit për mu isha, po edhe për mu isha me i gjujt, dhe me thonë... Për mu isha shqipe me i gjujt për këtu. Okej. 190 meter. Esmer. Aaa, shqipe tash veç me këton shqipe. Nuk vrapaj mos i budollën e. Jo, mërbac. Zvrapaj mos i budollën e. To e pos. Tigrin giganto bro. Hehe, shefe sa shpejt. Shefe sa shpejt, oj shqipët e minja. Okej. Okay. Shpak, qysh muj me zbrit mër, aha. Shpak shqipe se janë nisi mu boftoft. Qaj shqipe kjo arma? Oh, që mërsa e mollë dhe kuka. Me qeton shqipe që ma hopi jaj, që on që thash kësi stup ca mu ma i malë, kuku sa i malë kuka. Mama vudëm shazdar ma sakuash. Shazdar mor bujqër. Okej. Atë, qa ka për kërë? Oh, gjithjave tigër. Gjithjave tigër me ta zemër. Gjithjave tigër. Ka kërë kërë mamuthë që ne, ja? Shkajmë shqipe ta shpëtoj na mamuthin. Sepse... Mamuthi... Oh, shyre qysh për mu isha me ndru armët. Oh my god, tash e vrejta. Qka hypi mamuthit po thot? Ajde. Hypa mamuthi, ajde tash. Ajde tash. Ajde tash. A, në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 n
Ah, pshor, sure. Wrong me catch. Wrong me catch. Oh! Çapi, şey bëj. Çka prishi po thot drunte këty në udomave. Ah, udonat e nonës. Prishi krejt, prishi krejt, çashtu. Krejt prishi. Prishi avenin udomave. Ah, udomat e nonës. Prisha, prisha, prisha. Çashtu edhe këto. Çashtu. Çka ko të bëj me drunë, du të mja prish. Çka ko të bëj me drunë. Se që ta shipe janë venet e këty në qenve. Ta janë venet e këty në shipe. Oh, edhe pak. Okej. A pat mo, a pat mo që tu najsen? Qëra kjo, që që që? Në gjitë jam mërë? Oh my god. Ka sa le zetë ku ka? Oh my god, sa lezet myt ma muthit po knaqesh. Futja më që... Okej. Okej, po më thët shipe me shku... Me që shipe ma muthin të strofolla vet, po thët. Qe? Mamuth, mua, ta zemër. Go, mamath. Që dhe edhe na gjupi dhe kanë mamath. Mamath. Oh, ho, hi, ho, ho, ho. Okej. U kry shipe edhe kjo. U krye. Mamuth i shipe. Oh, sa më tute, oh. O blot feng, o ta hong sha zemrë. O sa i bukur i emër bac.
credo bom, mas estou. O apes. Që e të bom e shu se së të këmsu mërë unë e kështu se pëm përshuar para fond, sa vej? Nuk të këmsu unë e kështu, u mërë, ej, shqipën falë se ku beti qa ka se nuk bënd që shtu kërosh në shpi me mund, ku beti qa e pas ka gjithë këtu në kamirë, ej! Ej! Atër shqipën na pro, po këthejhemi të kështë, bia ju në... A shqipë i shqipë apo të mbona i sen aty, na emision, të aty në offer. Ndo këtë pasmi edhe të... edhe njët këtina. Më thonë që ti që vetëm sa ja kryta punën e që ti mamuthet. Për shpak, për mi bo upgrade këti smuj se na duhe North Clea, okej. Ta shumë shipe kjo tjetë e qëfar punë poska, ej. Tha u mërka unë. Karush, hajta. Karush, qko? Karush mogu hajta. Qko po... Karush i duhet me gjithë mogin. Qkapi mërni që ta emra be, o zoti madhë, shipet e mija. Okej, okay, shka po thot gjenje shipe Mogin. Shipe më fali bro, nuk është faj jemi shipe. Qa shipe Karushi e thevari uri kjo është. Okej okay. Më thot shipe me shku me gjithë që ato. I tjetëri, aha kjo është Urki The Thinker, aha kjo është Urki shipe. Mirë po na po shkojna njëherë të që kjo. Edhe po on është larkë sa të dush. Ka on është. Okej okay. Shqy që shipe po shkoj, amu kësoj herë shipe pepërdori këtë kafshën që vrapën Demon Tigrin, sepse mu i qashto ma shpejt. Bese që nuk um duhet ma shumë ku adin se sa erave tira që ja bojshëm. Që që peshtu video në prodesa ta frod na pak. Ja ku jemi shipe. Na ka knoq tigri be ta hung sha zemrën o tigër. E në gjitja, aje, qashto kafshoje. Kafshoje. Që më qako ka tigri? Është pak, ta qesë këtë stupë që në malë. Cili ke mërë që kjo, ha? Oke. Ua, mos gjuni helën, bre! O, me këtë helmin! Në gjitja, be, bablak! Ku është më raj muti? Oj! E se t'ja be ungrë, o! Oh. O! Oh. Aje, aje, aje! Qe ku ku ka kjo? Ku ku sa njeri? Qe e shipe ku ku ka kjo mogi? A, ah, që tu po rri ka kjo, e? Brashtar. Që kjo në mogi, po thët. Bal, jau dhe ta mog. Ma ta malsham. Ka erdhë më kjo këtu asket e boza jo në që kjo, ha? Mog, supi ma, washta. Shuata. U guam, brashtar. Kje shqipe. Erdham edhe e pohëm këto që ka ndohë këtu. Ky këtu. Aha. Duhet shqipe me i dhonë i loqë këti po thot. Okej, okay, i dhash i loqë shqipe për me mujt me qu këto. Kjo që tash duhet shqipe vesh me e... Duhet... Kikse për ta... Ho. Ho ho ho. Kua në qeni, ej. Me shpak. Pse së të ardhë kjo mërë? Au, saj. Kua mërë kjo kajru... Oh, ej, ma mërë se ma myti. Ma, bre, jo.
Ka, ma mytën këton, po ne i thash qu këti jo bro, po qu et? O, vesh pak, o vlashka, qëton qita, edhe qëton. Okej. Gjitja be, gjitja be tigre be, gjitja be, qashtu be. Ajde ti ej, ec. Ec. Ec e, na morën qof. Ec mos rrinj ato i se pa të rejmër, qen pis. Duaj gjë gjagji be, ej! O. Ma shpejt, ma shpejt. Ha. E qitëm shipe jasht. E qitëm jasht. U, alo poska. U, alo poska. Vesh pak më në i qes kësini me. Jam a bit, i qes floka. Ash ja qes edhe këta blejt ato në juve. Vesh pak t'jap me ongër këti se gati teki. Gati teki. Ha, shpatuëm shipe. Shaja, ma kshan qi. Nuta taka. Karush kuajfa dahata. Ja ke shpatu karushin po thos për me jetu. Na jena vëlezër karush. Hey! Ah, I got it, Paulo. Nia, man, nia. Mag marma, I shy me sushi sauce. Çi kë mogi shi pe ja paska vdek, ja paska mi djalin e këtij, mogi. E mogi. Why just enough mas? Rashta. Brashta, okej. Okay. Dhe me thonë shipe kjo është hakmer në taj që ati u domit që po thirët mok. Se ja ka mytë shipe djallin, adin. E kjo u hakmer. U hakmer shipe kjo për djallin e vet. Që që i më tha shipe taku në tha te... te boza ju në ty. Vetëm shikane për shipe qet grafik. Shipe të mija, shikane qet grafika, bro. Shefe. Okej, okay. Ata shqipët e minja pra, na po këthejme të boza jon. Edhe ta lonë të shqipë e juve, po ju thotë, shumë fajm dhej që e këni shqipë video në dhej që tu ju duaj shumë. Jena tu afru shqipë e afru fundit një super loj, bro, zdi shumë e lezeq me jem të knosh, di shush far kraj shqipë e përgjësi, për mu është një ndër lojrat ma të preferume. Kështu që shqipët e minja, kje ka qenë, like, comment, subscribe, komentoni për pjesën tjetër, ju duaj shumë, edhe bye bye.